Bes të të njëtë nuk janë një grupë sjeljesh dhe besimesh që lidhen domosdoshmërisht me nivelin ekonomik apo kulturor të individëve që i kërkojnë apo i praktikojnë ato. Zakonisht, ato ushqehen nga nevoja e pangushëlluar që njerëzit kanë për të parashikuar ngjarjet e së ardhmes, por sidomos nga nevoja e disa njerëzve të shkathët të aftë të përfitojnë nga pasiguritë e klientëve të tyre. Më e njohura ndër to është Fallxhore Lushi. Shiheni. De laj laj laj. De laj laj laj. Hola, motico panai, que me exige na, de lai lai lai, de lai lai lai. Hola, motico panai, que me exige na. Ja sas refile si u ka Lushi. Mir, dëgjo, e kam bërë me njetë se duke par këto lajmet, do këthej filxham për vetet ti me son të vedit shtun me hënd plot, se rezik nga Fallxhore kam për të bot deputete. Kur t'ju qaj juve, ja, ka për të more dirama, ka për të ka thënë hajde futu të partia ime, ja, për sy të balët, e, dëgjoni Lushin. Sot, do mvi një politikane, një zonjë, një bukuroshe, që nuk ka mashkull që i bën balë asaj, se është nona, s'ka të gjithve, bam, bam, dy fjali thot, i len. Da, ua, zërë se ka ardhur tashi, ja të shof Lushin. Po ku je mi Rushi, ku je? Mashallah, o buguri, o syri bëqeli, o drit, mashallah, si Rush. E, ja fare si kur ke dy fëmi. I që? Fare, fare, ja, mashallah, mashallah. E kam edhe 26 vjetë shumë. Mashallah, mashallah, mashallah. Si je? Mirë. Me shëndet? S'kam pikur kafe kështu që të thej filxhan. Po në solën sa shoqe, më thanë që pa tjetër duhet të shofësh filxhanin ke Lushi para 25 prillit. Rrëq, do të shofë Lushi të, e ne kam për të qipë të gjitha. Po, ato shoqet e mija më thanë i gjë, Lushi. Më thanë që edhe i lisës i ke thënë që do fitosh, edhe gritës i ke thënë që do fitosh. Ta shikush do fitoj. Ta shofë e ne tati, Lushi, mos më konfondo mua me këshu. Ta shofë që të thotë filxhani, kismeti jotë, fati jotë, vullnet jotë, edhe pasaj dalim konkluzionë. Mire, si e piti, thoi Lushi tatë si e piti. Pa sheqer, Lushi. Pa sheqer? Qyqa për t'i sheke omull shërbet me, e t'i ke t'hidh me. Të vdes, Lushi, për zotin, maroj, maroj për ju, ju kon fiksim. Qa janë deputete, politikanë, atë po thosha ish parë. Rezik do i kthej dhe i filxhan vetes me e paje. Zemra pisa dush, mos e vrit, rëndësika t'kaluj këti nga damari zemrës, e me pasaj t'a rotullo. Për t'mira e këzime shpirti. Lushin e kemi zemrën djathës. Djathës? Se kemi majdës. Qyqa është vendos, Lushi, direkt me t'a shira, hop. Hajt. Për t'mira, Lushi. Bof, mirë. Di laj, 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 po kënoshe i kon greke Lushi se maroj vdese. Di unë se ke mirë forti nga ajo. Ja, së më përqenjë shumë. Ta që ato në fakt janë këngë shqiptare, me thënë drejtën, po ato i kanë vëngjua në greke. Bravo! Se që si muzik, i ka muzika shqiptare. Po, tingu instrumentet të gjitha, po. Pra ndaj edhe emigrantët shpirti, unë geli fiksimi, përqyën shumë, se ditë dhe vëllë janë shqiptare. Ta këthej motra? Po, pa, tjetë Ajde, t'ja trazoj mire mirë, t'ja eqi Lushi lumit, ashtu dhe, ashtu dhe. E, Rushi, po që ke mashallamit, kisha par motra në për intervista t'je në për gjonë. Live e disi e? Ha, mashallam, mashallam. Qarë më mirë me, t'je yllë e dritë, shpirti. E kena gati të shumë. Tani, është një person me bë mashkull. O ke bërë lafe o do bëshu nuk e ti depatoni për të shka. Mate është ta gjush, po për respekt. Pas ke pa televizor, Lushi, s'po shifke i gjo ke filxane. Qyqa po Lushi shef televizorës, o unë s'jam katunaj. Po mi pra, unë tha që të më shofësh ke filxane, jo se si zhje mund me njerëzit kur jam në debat. Tashi, dëgjo, jaja, dëgjo Lushi ta se Lushi së të reja për sute balë, që a thot filxane Lushi tashi, dëgjo modrë. Do për balë ish prap me këtë bënë. Ja, ja. Do përbalë ish prap me këtë bënë, po Lushi ka për të shkri plumë, e ne do t'i lidhë komën e duër. Qërë, që kemë të me ndërë o të botë, si... Jo, jo, jo. Komën e duër. S'na duën fare. Zemra shoj pas qërgëzimi. Një këryq mirë më delë, mashallah. A, do me thënë, 25 prilli, do fitojmë ne. Do me thënë, kishe gënyu e Lizën pas taj? E, ja, se stëllë të gabosht, ashtë nuk më të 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 të
Tashita sqaron mirë. Kush ishte në Zvicër duke të ngrënë thotja me gjitha krahët? Ja. Tash. Që e ke fitoren e ke. E kemi. Pse do thosh? Urdho, ja ku më del mua, partia jote do bëj koalicion me PD në shpirt. O, pa, atë e kemi. Botani, ajo ka 2 javë, ka i muj, ka 3 vjetë. Dhe nga që i gjetë e këtë punë. Dhe nga që ju do bëheni majorancë, do e fitone. Do e fitojmë. Po, do vetë 25 prill fitohet. Po. Shqipëria bëhet blu. E tëra blu, gjak mbretëror. Po ti për këtë voton, do shë? Vota është e fshetë mi zemra tani pëse nga detyronisht. Ja, ba, a thu Shqipëria blu, gjithë pra. Blu pra, majoranca do t'a marri shpiti. Unë mere me Filxhanin, një shpun ka me partitën. Ja, pa, edhe... Unë ju knoj që ju me me lajmet mira. Po, si i dumë në i thuti. Del Filxhanin mi shpiti, shë si jeti si mos dalë kjo si rrush. Shë si ka dalë kjo. Shë figuror, zemra, se di, djali, nojim fejes, nojim gjo, ke nojim perspektiv, nojim gjo, nojim mëndet, pa. Ka për dalë. Këte e ke pas 25 prillit, të. O, normal, pas 25 prillit. Do kesh dy gëzime, shpirte. Edhe 25 prillin, edhe djali. Edhe djali, një akut del. Me koronën, po e kalon një leqëm, shpirte. Dëri të shif, falë zotit, ja, ma nëzjerë, ma në shalasi kokre mollës. Nëzjerë dhe koronën aty? Po, më drejt. E ma të regoj të shikur të dhe koronën? Shiku, thot, do shkoni buzdetit, thot, shpirte. Shë, buzdetit. Po, do e kalon e letë shëm aty me jodin, me këto. Unë jam mes mushatis me kushe, ku të shkojnë buzdetit. Që qa po i ditë për drek dhe ja, do shkosh dhe ja ku mdel mu. Tavolin e madhe këtu drek. Ke për shkuti me rushe, as bëhet fjallë. Dë gjota, edhe njërë për shpirë motran për gjësi, si do dhe. Menoj për të do, ose një li pengë të ashtë për rushe jo, menoj. Hori se më lodhe të këtu, më bërë me hirë një diskale. E me nove. Dë gjozë, më. Në rrath parë ka dale pastër kjo mendim që ke hedhur ti. Pa. E para, e dyta, del me realizim me plosim dëshire. Del me as me pasqyr gëzime. Po, që rruga, thot, që ti ke nisur për këtë gjë, është pak dredharake për dridhe dhe bëhet, por në fundë të dilë me sukses me arritje në flamur. Po, kjo është lajmë i mirë, shë. A? Kjo është lajmë i mirë, shë. Të knashi Lushe? Pa. Ta shi, se Lushe t'i tha e ne kam përdal 100%. Prentoj Lushe t'at, kur t'pitosh atje, do marrosh mua? Po do vi prapë, suke ty? Do vi shprapë? Pa. Shofi për zhvillim. Ani, o unë do them që i ke pas të mamë, o Elisa do thot që i ke pas të mamë, shu që njëra ka të dyra do thot që po, ti ke los 50-50, o njëra o djëra e ka të mamë. Rushe, dy gjo rushin tatë, ha. Si ju, si ata, po bot për popullin e ju dumë, zemra ime, që problem ka? O kësë ka bot për popullin, ka në 8 vjetë, a koma ke shpresë në një të ka? Ja, pra do viste 50 të puni ju, ta qita unë atë, do një koalicionin e gjitha. Që e vetë menje të? Mirë, ja të lumë goja, pa, shumë mirë. Sarë dush e ke dërë në apëme. A po që du me një gjua, to më thu? Sa dush ti, do me kënu në njoni, në një kanatire, në një gjua? Jo, këshu me konkrete, nuk nojo. Së këndoj... Me kënë qame e popo deshe. Tak, o qeqa, po unë kam nusë në dajes qame mi. Aaaa. O, kam gana ime. O, ti që ke dhe patriote një lush? Dhe shi aty mua më doli, përveç se ke për ta bë koalicionën e fëtë, do bësh Shqipëria madhe, shpirte. Shi? Ja, për së të balët. Qështja qame do zgjidhet një ere për gjithmon e ka thënë Lushi sot për ditë shtune me hendë plot. E kuptua tani që ku të ndodhi do me thënë që e ka parashiku Lushi. Dhe duan se me. Po arriti kjo Lushi nuk e duan. Që ta parashikosh. Po, qaj pasaj, ja shikoj bideni të ndihë dhe më kalon kama... Dhe i të bideni. Amerika ndihë për të oqeanit. Mirë, Lushi të falenderoj shumë. Rof që me erdhe zëmra. Me thënë drejta nuk kam pa kur Filxhan, unë nuk është se besoj ke Filxhani. Ka gjithmon një erdhë partë. Një erdhë të provosh gjithmon të ta kërkosh zëmra. Ashtu është Filxhani? Ashtu është Filxhani? Ashtu është Lushi? Ja. Gjithse si them që lajmet e mira duhet jenë për gjithë, këshu i që ty të lumë të goja për gjërat që thu, edhe që na thu ato që dumë të gjojmë ne, ta që me 25 prill, besoj që është koha që të kemi një faqe të re. Edhe me atë rast, do vim për të gjanin prafë. Da pim, pasit të shumë. Falenderit. Rovë shkutë, hajtë për cjellë, në shumë. Hajtë, në më shalak, shumë, më shalak, gjimit të shumë.